Me 16 gusht në lagjen Pervukaj të fshatit Gurza e Shestanit u shënua 400 vjetori i Pervukës, i organizuar nga një grup të rinjësh si i prejardhës të këtyre trojeve. Gjokë Dabaj me prejardhjen nga Pervukajt, por që jeton e vepron në Durrës, për personalitetin e Pervukës shprehet. Pervuka ishte një prijes i Shestanit i fillimit të shekullit 17. Mariano Bolica, relator i Selisë së Shenjtë i asaj kohe, ka kaluar në për shumë krahina të arkipesh Tivarit, edhe ka dhënë një informacion mbi gjendjen e gjithë fshatrave që ai vizitoi. Midis tyre ishte edhe Shestani. Për të gjithë fshatrat ai jep edhe prisit e fshatrave, emrat e prisëve të fshatrave, e Pervuka ishte prijes i Shestanit, i cili kishte nën komandën e vet 260 burra të armatosur. Ndërkaq, lagja ku unë jam rritur, edhe bashkëmoshatarët e mi, quhet Pervukaj, lagja e Pervukaj vet. Aty ishte një kull e moçme. Kjo kull është ndër kullat më të vjetra të Shestanit. Duke qenë se ne kishim edhe lagjen ku ishim rritur aty, menduam që jemi ne pikërisht pasardhësit e këtij Pervuke që na takon ta përkujtojmë këtë prijes të asaj kohe. Unë duke qenë autori i një libri, Shestani, edhe duke shfetuar këtë të kaluarën tonë, mendova që ta pasqyrojmë këtë të kaluar edhe në shishet e rakisë. Unë nuk prodhoj raki për të shitur, po vetëm për shtëpinë, edhe për miqtë e mi, për miqtë e familjes, dhe shpesh herë na ndodh që u çojmë dhurata të afërmëve tanë nga një shishe raki. Siç e ka zakon Shestani, kur edhe në dasma ne shtojmë një shishe raki për dasmë. Dhe kështu ndodhi, para se të organizoj ky përjetor, unë mendova që ti etiketojmë këtë prodhim tonin të rakis, Pervuka i Shestanit, 1614. Vum edhe një foto të një ambienti ku gjendet kjo kull, i themi me Kiz, një vend aty, edhe e bëm këtë etiketë. Atëherë, këta të rinjt, kur panë etiketën, u nxitën më tepër për të gërmuar, si thuash, në historinë e vet. Se cilat janë vëllazëritë e sotme dhe kush janë trashëguesit e drejt për drejt të Pervukës, zotri Dabaj rrëfen. Fisi Dabaj me një simas shqiptimit të hershëm, Dabaj sot, zyrtarisht një pjesë e jona janë shënuar Dabović, është mjaft i gjerë. Ky fis është mjaft i gjerë. Nuk jemi vetëm ne që morëm pjesë në atë përkujtim të 400 vjetorit, por shtrihet edhe më gjerë. Janë, është vllazëria e Preshnikajvet, për cilën mendohet që rreth shekullit, dikun shekullin 17-18, ka pas gati 40 pushk. Që do të thotë brenda asaj kulle Preshnikajve, që është dege kësaj kullës Pervukajvet, ka pas 40 burra që mund të luftonin për mbrojtjen e krahinës. Atëherë janë Margjokajt, që është një vëllazëri tjetër, që rrjedh po prej kësaj shtëpie, prej kullës Pervukaj, janë edhe Markolajt, edhe disa degë e nëndegë të tjera të këtij fisi. Të janë të shpërndarë gjithandej, shumica jetojnë në Tivar, në Shusham të Tivarit, në fshatrat rreth Tivarit. Kemi dhe jashtë gjithandej në për botë. Për organizimin e shënimit të këtij jubileu, si inicues kryesor ishte Aleksandër Dabaj, i cili tregon se kjo ide erdhi nga rrëfimet e shumta të axhës-sëve të lidhur me personalitetin e Pervukës. Ka ndodhur spontanisht, sipas një mbledhje, ku e kena pas fjalë për këtë para ardhësit tonë, edhe si është bashku kjo simboli për 1614 deri 2014, atëherë kam shfrytzuar rastin me ba një mbledhje
një iniciativë të mlidhena në fshatin e Gurzës, ta manifestojmë këtë gjë. Simas bisedave të moshmit ton, si i ri si kam nigu, kanë thënë se na jena prej Pervukës, prej komandatit të Shestanit. Si i ri unë nuk e kam vu shumë re asaj gjatë. Aleksandri tregon se arkitektura e kullës së Pervukajve është shumë interesante dhe shprehet. Masi që kam kryer edhe fakultetin e arkitekturës, që edhe kam vizituar ata rënimet e asaj kullës, e kam pasi ishtë punun në atë kohë me një stil shumë të mirë, që për njanë do palateve sot në perast, me asigur të glendun, me gjatur, me ata kombinime të asoj kohës, edhe aja gjam ka të hjek për me shiku ma gjatë. Qëllimi kryesor i këtij grupi është që të bëhet tradicionale dalja dhe ruajtja e kulturave dhe vlerave në Pervukaj.